Disa dosje të tjera që janë dorëzuar në SPAK dhe që janë marrë në fakt edhe të konfirmuara nga ana juaj, kanë të bëjnë edhe me kreun e Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta. Edhe këto janë çështje në hetim, a do të merret në pyetje Meta për to? Po, janë çështje në hetim, vazhdojnë hetimet edhe për ato. Edhe pjesëtarë të tjerë të Partisë së Lirisë në këtë rast, partia janë me emrin e ri, po me financime me të partisë. Po, lobimi në lobimin e tyre, po janë hetim, nuk mund të them atë. Po, por ju mund të thoni që nuk është vetëm Meta, ka dhe persona të tjera, po është vetëm ai? Ne po jetojmë faktet, pse se kush do dalë përgjigjes është histori e hetimit. Por ju nuk mund të thoni nëse do të merret në pyetje apo jo, sepse mund të jetë një rast si rasti i zotit Thoma Gëllçi që nuk u mor në pyetje. Nuk e di pse këmulni ka shumë, sepse thash edhe një herë zoti Thoma Gëllçi është deklaruar fajtor nga gjykata, kështu që nuk ka pse. Jo, jo, e mora si shembull që nuk u mor në pyetje, prandaj them. Është marrë në pyetje, kush thashë nuk është. Jo, jo, nuk është marrë në pyetje Meta dhe Berisha, për këtë e kisha. Për këtë çështje. Por është çështja e tim, kjo e lobimit në Amerikë, për çka nuk mund të prononcoheni. Në fakt, një detaj tjetër për cilin nuk thye në diskutim shumë të madh në parlament ai sa bëri që të ndryshoi edhe një ligj më vetë, ai ligji të dosjeve. Kuptuam të gjithë shqiptarët besoj që zoti Meta, i cili prej 30 vitesh ka firmosur çdo dokument me mbiemrin Meta, në gjendje civile ka mbiemrin Metaj. Pra në çdo institucion, si president, si kryeministër, si kryetar parlamenti të tjerë me radhë. A është kjo një shkelje e ligjit që duhet hetuar në gjykimin tuaj që një president firmos me një emër tjetër apo? Me sa kemi zyrtarisht ne si SPAK nuk kemi akoma një material të tillë, sepse çështja ka qenë midis autoritetit të dosjeve dhe parlamentit. Kështu që kur të kemi diçka zyrtare për këtë situata, atëherë do shprehemi edhe ne zyrtarisht. A, ju kuptoj. Mirë, po ju si një njerëz i ligjit për shembull mendoni që kjo është një shkelje ligje apo pra të firmosësh si prokurorëve nuk i lejohet të japin komente, të japin mendim. Dhe mendim për të japin mendim për këtë. Mirë. Për situata të tilla. Mirë,